Sa i përket prognozave të mia për vitin 2018, mendoj që Maqedonia do të ketë turbulenca të lehta politike bazuar në të kaluarat apo do të mbartë akoma fajnë dhe papërgjegjësitë e qeverive të kaluara. Por prognozoj gjithashtu se shoqëria në Maqedoni do jetë më optimiste se sa që ka qenë të kaluarën për vitin 2018. Gjithashtu se çështja e emrit të Maqedonisë do të nxjise edhe inicime të tjera, ndërmarrje të tjera shoqërore. Edhe kështu do të fillojë një rrugëtim i ri i Maqedonisë. Sa i përket shpresave të mia apo rekomandimeve të mia është që Maqedonia para së gjithash para se të futet në sfilitjet e saj për çështjen e emrit të Republikës, uroj që para ndërrimit të saj të bëj ndryshimin e statusit të Republikës, në kuptimin që të bëhet Republikë vërtet në respektimin e vullnetit të lirë politik të qytetarëve të saj, dhe po që se u bërë një, bëhet një republikë e mirëfillt, emri i saj të vijë si pasoj e këti e republikanizimit të saj. Po ashtu, rekomandoj që në këtë shtetë të bëhet respektimi të drejtave dhe lirive elementare njerëzore para se gjithash, të bëhet respektimi të drejtave dhe lirive të komuniteteve dhe me teksteve që janë komunitetit rom në Maqedoni, që për momentin janë më të shkelurit. Po ashtu dhe të avancohet dhe statusi komuniteteve të tjera që jetojnë në këtë qytet.